Në këtë edicion në kohë jon do të ndiqni 154 raste të reja me koronavirus në 24 orët e fundit, 5 persona humbin jetën. Reagon Kryeministri Edi Rama, rritje pagash për mjekët dhe infermierët, ju më mbydhje nga COVID-19. Presidenti Ilir Meta, Shqipëria po tkure dhe po plaket me ritme thellësisht dramatike si asnjë shtet tjetër në Europë. Editoriali gazetës Koha Jon, Shqipëria mbytur me borxhe, përsëri merr borxh. Rritet numri personave të prekur nga COVID-19 në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit janë konfirmuar pozitiv 154 persona. Ndërkohë bëhet me dije se 5 pacientë kanë humbur jetën në 24 orët e fundit, duke çuar kështu numrin e viktimave që nga fillimi i pandemisë në 259 persona. Bëhet me dije se viktimat janë një 56 vjeçar nga Durrësi, një 73 vjeçar nga Tirana, një 73 vjeçar dhe... Presidenti i Republikës Ilir Meta ka reaguar lidhur me studimin e revistës ndërkombëtare The Economist, që parashikohet varianti pesimist se Shqipëria në vitin 2100 mund të ketë vetëm 860.000 banorë. Referuar këtij studimi, presidenti Meta në një postim në Facebook bën thirrje që të rikthehet shpresa dhe besimi tek Shqipëria, dhe shqiponjat duhet të kthehen në folen e tyre. Postimi plot i presidentit Meta: Shqipëria po tkure dhe po plaket me ritme të thellësisht dramatike si asnjë shtet tjetër në Europë. Në studimin e publikuar së fundmit The Economist, varianti pesimist parashikon se në vitin 2100 popullësia e Shqipërisë do të arrijë vetëm në 860.000 banorë. Mosha mesatare si vjet është 37.2 vjeç, por pas 10 vitesh parashikohet të rritet në 42.1 vjeç. Nuk ka trishtim më të madh, kështu që duhet të rikthehemi në atdheun ton. Shkruan ndër të tjera presidenti i Republikës Ilir Meta. Kryeministri Edi Rama ka vizituar ambientet e QSUT-s me ministren e Shëndetësisë Ogerta Manastiliu. Gjatë bashkëbisedimeve për situatën e COVID-19 në vend, ka patur dhe shkëmbim batutash nëpërmjet Ramës dhe mikut Tritan Kalo. Rama nuk la po a bërë të qartë mikut se i di kritika që ai ka për menaxhimin e situatës pandemike, por dhe sistemi shëndetësor në përgjithësi, dhe me batut i tha se besonte se do të bije dakord për rritjen e pagës që kishte planifikuar. Më pas, mjeku ja ktheu batutën kryeministrit kur tema e bisedës u zhvendos në mbajtjen e maskës, por kryeministri u justifikua përballë të gjithë mjekëve që kishin dalë pa maskë. Kryeministri Edi Rama, gjatë një inspektimi me ministren e Shëndetësisë Ogerta Manastiliu në spitalin infektiv, tha se qeveria do të rrisë pagat e mjekëve dhe të infermierëve. Ndërkohë Rama falenderoi bluzat e bardha për punën e palodhur, teksa pohoi se nuk mund të shohin si zgjidhje mbylljen dhe izolimin si opsion i vazhdueshëm. Duke mos lënë pa përmendur dhe hapjen e shkollave, kryeministri shpreh se është një sfidë e madhe, duke shtuar se virusi nuk ka ardhur për 2 apo 3 javë, por është mes nesh për një periudhë të gjatë dhe nuk dihet se sa do të zgjasë. Ndërkohë kryeministri shton se do të ketë një rritje pagash të konsiderueshme për mjekët dhe infermierët që do të jenë pjesë e buxhetit të ri. Meritoni ta dini dhe s'duhet ta merrni vesh nga televizori, është që po përgatitemi për një rritje masive në aspektin cilësor dhe në aspektin e shtrirjes së pagave. Duam që të realizojmë një rritje pagash që të jetë shumë e konsiderueshme, jo thjesht 5% apo 7%, që dhe ajo rritje është, por është një rritje për një kohë të zakonshme, që mund të konsiderohet për sektor tjerë, po jo për ju. Duam të bëjmë një rritje pagash të konsiderueshme, ende jemi duke bërë kalkulimet për të finalizuar shumën, por sigurisht që ne duam që në aspekt të pagës, për te bonusit që ju si në vijin e parë. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg çiftin Gerard Mali dhe Elisa Mema, të cilët akuzohen se kanë shfrytëzuar për qëllime prostitucioni një vajzë të mitur 17 vjeç. Dy të arrestuarit pretenduan në gjykatë se nuk kanë kryer vepër penale dhe se vajzën e strehonin dhe ushqenin pasi ajo e përzinte nga shtëpia. Nga ana tjetër, provat e paraqitura nga prokuroria e bindën gjykatën për ta lënë në mas arrest me burg. 17 vjeçare ka treguar përpara hetuesve se Elisa Mema kishte njohur rreth një viti më parë dhe nëpërmjet saj kishte njohje me Geraldin. Ndërkohë bëhet me dije se vajza 17 vjeçare përdoren nga çifti, të cilën e dërgonin në hotel dhe më pas ata i gjenin klientët kundrejt një pagese.
Qeveria Rama ka vendosur që në muajin tetor të marr nga banka botërore 80 milion euro borx. Në një situatë normale, marrja e huas financiare për zhvillimin e ekonomisë nuk do të përbënte asnjë shqetësim. Por arsyeja se pse qeveria po merr borx këtë herë është skandaloze. 80 milion euro i duhen kabinetit Rama për të kontrolluar zbatimin e koncesioneve ose atyre që njihen ndryshe si kontrata të partneritetit publik-privat, PPP. Mënyra se si funksionojnë këto kontrata është cilësuar gjerësisht si një vjedhje e hapur e buxhetit të shtetit. Qeveria u jep agar dhe tender parate e buxhetit pikërisht atyre biznesmenve që marrin përsipër të kryen shërbimet e caktuara. E këto shërbime, që si rregull mund të kryen fare mirë nga institucionet shtetërore. Shuma e parave që marrin për këtë shërbim bizneset e besuara të qeverisë zakonisht është disa herë më e lartë se vlera reale. Në këtë mënyrë, parat e shtetit kalojnë tek privati dhe qeveria bën sekserin duke i shpërndar sipas interesave që kanë ndarë me biznesmenët. Skandali qëndron se në faktin për të kontrolluar mënyrën se si kanë ecur këto koncesione, duhet të marrin borx edhe 80 milion euro. Nuk mjaftojnë ligjet e shtetit për kontrollimin e kontratave, por duhen edhe 80 milion euro borx. Nuk mjafton as kontrolli i lartë i shtetit që i kanë nxjerrë këto kontrata krejt problematike. Tani duhet të marrin borx për të vlerësuar se si kanë ndarë lekët qeveria me biznesmenët. Ndërsa këtë punë mund ta bënte më mirë prokuroria dhe SPAK pa lek fare. Mjafton të merret kontrata, të shihet vlera reale e shërbimit dhe qytetarët do të mësonin se sa është vlera reale e korrupsionit me PPP-të e famshme. Dhe pastaj do të vlonin prangat në duart e ministrave dhe zyrtarve që i kanë firmosur këtë kontratë. Nuk do të mjaftonin furgonat e policisë së Tiranës, me sa arrestime zyrtarësh do të mbusheshin qelit. Mirpo kjo ndodh nëse SPAK-u heton. Skandali tjetër me marrjen e borxhit nga banka botërore lidhet me kolapsin ekonomik, kur Rilindja po e fut fundin. Institucionet shtetërore kanë bërë çështë e mundur të fshehin vlerën reale të borxhit publik që ka marrë vendi ynë. Ekspertët e pavarur e kanë të pamundur të japin të dhëna të sakta, pasi shifrat e qeverisë për këtë çështje trajtohen si sekret shtetëror. E dhëna e vetme zyrtare është ajo e vitit 2019, ku vlera e borxhit publik cilësohet prej 9.1 miliard euro ose 65% të prodhimit të brendshëm bruto. Kjo shifër është më e larta për vendin dhe krahasimi në një situatë të tillë ekonomike mund të gjendet vetëm në vitin 1997 pas rënjes së firmave piramidale. Rritja në shifra alarmante të borxhit ka ardhur kryesisht prej koncesioneve dhe PPP-ve. Pra me pak fjalë, qeveria ka marrë borx tek bankat ndërkombëtare për të dhënë para bizneseve të dyshimta të koncesioneve. Në këtë mënyrë, ekonomia ka hyrë në një skenar apokaliptik që nuk ka ekonomisë që nxjerr nga situata. Edhe ne duhet të dim se kemi marrë borx për të kryer investim dhe parat janë dhënë për oligarkët me PPP. Tashmë që borxhi ka arritur kulmin, marrim sërish hua para të tjera për të kontrolluar borxhin dhe skemat korruptive. Çuditërisht, qeveria quan sukses faktin që bankat botërore dhe institucionet e tjera monetare i japin kredi. Si pasaj, në këtë mënyrë organizata ndërkombëtare vlerësojnë reformat. Mirpo, arsyeja reale nuk ka të bëjë me reformat, por me mënyrën se si funksionojnë bankat. Qeveria e ka zhytur Shqipërinë në borxhe dhe vazhdon të marrë përsëri borxh për të kontrolluar borxhet. E për sa u përket bankave ndërkombëtare, nuk ka si të humbasin një klient amator si ajo e Rilindjes. Ata do të vazhdojnë të mbështesin fort këtë qeveri përsa kohë marrin interesat të majme dhe taksat e shqiptarve që keq administrohen me borxhe. Pra me pak fjalë, të mbyturit i japin borxhe derisa çdo shqiptar të fillojë të flasë me vete prej kësaj qeverie që ja mori shpirtin edhe jetën. Qeveria e ka zhytur vendin në mjerim, papunësi, krim, me pushtete të vjedhura dhe tani po e mbyte edhe me borxhe të jashtëzakonshme. Ndaj, ngrihuni o shqiptar dhe mos rrini, shporeni këtë qeveri që shkatëroi Shqipërinë.